مینتیمه نکه کی سات کور با شاییدو یه کنکار که برای شوم رینی ناتو بیته مکان دادید بوقرات کاسرو دینی Je to një lagje bashkë të stadiumit Dinamo dhe e takoja gjithmonë dhe rinim pinim kafe. Kote fundit, dy muaj se kësa parë, dhe dikush më tha, po e ke parë sherifin jo, i thash, se ti po mos është jashtë shtetit, i thash, nuk e dija. Merdi shumë keq, e kam një orë, po mbi gjitha ishe intelektual, artist. Dhe këngët e ti do të mbeten gjithë jetën, me një zetë e ëmbël brillant, diksion dhe i dashur, me kolegët, me miqtë, me shokët. Sherif Erdanit, ju uroj lutëm Zotit lartë, u preftë në pache. Ju falenderoj dhe juve për intervjisën. Shumë faleminderit. Sherifin do ta kem në zemrë gjithë jetën. Si artist të madh dhe si njeri. A mund të na kujtoni disa përpjekje të tij për të rimbajtur festivalin e këngës në nivelet që ka qenë, sepse dihet që vitet e fundit ka pasur shumë probleme dhe Sherif Mirdani ka qenë nga zërat kritik për ta mbajtur atë pasuri kombëtare që kemi pasur. Sigurisht. Unë me Sherifin dhe me Luan Zegun kemi biseduar shpesh dhe thoshim bileja që të ëndër, domethënë që të bësh dhe njëherë festivali 11. Me ato orkestracione, me ata këngëtarë, do më dhënë kush jetonde, dhe nëse nuk jetonde në një këngëtar tjetër, se si se ishe jashtë shtetit, do ta këndonë një këngëtar tjetër. Por, festivali 11, në tjitha festivalet i mori pjesë Sherifi, nga i 9, i 8, deri në 11, ishin këngë perla, njëra me bukur se tjetra. Dhe Sherifi gjithmonë thoshte, Sherifi nuk Në vitet jeri demokracia filluan pasaj disa festivale që këndoni me CD, me playback, në më të aplingu, a i që të merë këto, nuk do. Këndëtari duhet këndoj dal vivo në shkja, si që kishe kënduar a i gjithë jetën e ti. Dhe gjithmonë bende kritika dhe për këngët që sot ka umbër melodia në këngët. Sherifi do të këngët me melodi. Sherifi e shikon dhe mirë poezin, e studion të, për qatë njështë të kënga dhe jeton dhe me këngën. Ky ishte Sherif Mirdani për mua. A ishte edhe një njeri i lirë, ishte edhe njeri që kishte guxim për çka shkoi në burg. Sigurisht, shiko, historia e tij, shiko, Sherif Mirdani, ai ajo kohë ka bërë një super gabim të madh me atë artist. Se ai vetëm këndonte, shpirtin kishte, ai me të gjithë artistët sillej shumë mirë. Dhe librash ku caktua gjetakoja unë, dha atmosferë të gjithat qyteti, e rilindi dhe njerat qytet, rinim, vinde Vacezela, vini këntar dhe atyre viteve që a i ftonde, ku që a prisë Sherif Mirdanit në septonde në koncert në kohë, kur i a ishe librat, me kulturën, ishte ati e shep, muzike, kulturën, por a që ka ndodhë me Sherif Mirdanit nuk të ndodhë i kur, jo me ata, po me asë një artist, Sherifi nuk e meritonde, 15 vjetë, Cili është mesazh? 16 vjet, edhe sikur Sherif Mirdani dhe sikur njerëz jemi mund gabojmë, po mund t'i jepesh këshill. Mendoj unë, mund t'i jepesh këshill, jo direkt 15 vjet, 16 vjet brenda. Shpirti i lirë i muzikës Sherif Mirdani. Urdhë? Mund të cilësohet i shpirti. Sigurisht, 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 sigurisht. Patjetër. Çfarë detyrimi ka politika Sherif Mirdani në këtë ditë pas ndarjes së tij nga jeta? Ma thuaj edhe një herë. Cili është mesazhi që Sherif Mirdani na lë gjithë pas ndarjes së tij nga jeta? Po tash mesazhi i Sherifit është Brezitina se këndon të këndoj akoma. Brezit, unë jam 69 vjetë sot, për një bëhem 70 vjetë, Sherifi që 11 vjetë me i mafë nga mua, dhe, mesajit ti e shë, këngët jenë të bukra, artistët jenë të lirë, muzika të bëhet live, mos të bëhet muzikë rëmuj, a i nuk i donde këto, shpesh bisedonim, talavate këto muzikrat nuk i donde, sepse prishën shien e popullit komi këto, thështë. Harruhet melodia në këngë, këndojnë kotë më kotë, e kuptonë, x këngëtar ata që janë. Sot, dhe kompozitorit dhe atyre vide, dhe Kasirot Gjini Matje shkruan dhe për Sherif Mirdani, më shumë, 90% të këngëve janë të Kasirot Gjinit, njësë pas dhe nga tje lartë i qjelë kuër, i këberi shumë këngë të bukura. Por, a i adha Sherifit nuk adha për sute bukur, po i adha sepse ishe një këngëtar profesionist. Edhe a i ishe i vetëmi këngëtar në vide 70 që soli për mua, si Kozmandushi, një të re dhe një mënyrë të re të kënduar. Faleminderit.